Më 28 mars të vitit 1989, demonstrate fuqishme në fshatin Zhur, në mbrojtje të autonomisë së Kosovës dhe shkollës Shqipe. Forcat kriminale policore sërbe shtin me armë zjarri në masën e demonstruesve, me që rast vritan tre prej tyre. Gjymshit, Gjylbehar dhe Hajrim Badalaj, si dhe plagosën me dhjetra qytetarë të tjerë. Njëri prej demonstruesve të vrarë, Hajrimi, ishte fëmijë, përkatësisht nxënës i cili vijonte mësimet në klasën e 6 të shkollës fillore të Zhurit. Në mesin e demonstruesve të plagosur ishte edhe i riu i familjes Memaj, Elviri. Këto ngjarje në Zhur nxitën një frymë të ardhe dashurisë dhe dëshirën për ta luftuar okupatorin. Fillet e organizimit të një siteve të para të ushtrisë lirimtare të Kosovës në Zhur dhe region datojnë nga vitet 1990. Konkretisht pas vitit 1991 dhe 92. Situata në atë kohë e sigurisë, situata politike dhe sigurisë, vazhdimisht vinte duke u përkesuar. Largimi i punëtorve nga puna, pasaj maltretimet, rajet, burgosjet, gjithnjë vinin duke u rritur. Por në anën tjetër, rritej edhe urrejtja dhe mlefi ndaj armikut. Ndose në ato periudha liria dukej largë, por dëshira për liri rritej vazhdimisht. Ne si shok, si bashkëve primtar, në atë kohë kishim Remzion si organizatori kryesori këtyne levizjeve, na bënim përpjekje se kjo situata, kjo status quo duhet ndryshoj. Lufta për të shkëputur nga krijesa artificiale Jugoslavi kishte përfshirë Slovenin, Kroacin e Bosnjën. Si rjedhoj, nevoja për organizim dhe kryengritje edhe në Kosovë ishte e domosdoshme. Këti organizimi i bashkon edhe shumë të rinj të fshatit Zhur, të cileve kryesisht ju kërkua të siguronin dhe bartnin armatim, si dhe të ndihmonin shumë udhëheqës të ilegales në kalimin e pikës kufitare Vërmic-Morin. Me nisitet e Zhurit, pras bartës armatimit, ne kishim fatin të pritnim dhe të përcjellin shumë personalitete, pasaj që do t'jenë udhëhes të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Kemi pasur fatin, dhe më thanë, që nisitet e Zhurit të përcjellin edhe familjen e Jashari, konkretisht Rifat Jasharin, por edhe shumë njerëz të cilët ndiqeshin në Kosovë. Aktiviteti im kryesor ka qenë për furnizim me armatim, për rimobilizim pjestarve të QK-s, po kam qenë si udhërrëfys i vis kufitare. Hera pare imja ka qenë, kërë kom dalë Shqipëri, viti 99, 23 mars 99-tës. Dhe kam qenë zbashkë me Miradin Ajazën, Shqipëri, edhe prej atyve që kam fillu levizjet. Tashmë lufta kishtë dhe bërë hapat e parë të saj, dhe jehona e pushkës e familjes Jashari bëri që ushtria qlirimtare e Kosovës të nisë me organizimet kudo në Kosovë. Thirjes së ushtrisë qlirimtare për luftë kundër Serbisë ju bashkuan edhe shumë antarë të familjes Memaj. Në mesin e tyre ishte edhe dëshmori Behamiri. Rrezikin Kosovë gjithëherë, djali në telefon. Ka informu për rrezikin? Ka informu e babë, që ka me bon, të ka me bon, me shokë të mi, me kretë reglat. Une se këmë akuzua, me thoni ju, vetëm po.
Ishte 24 korriki. Shkojnë Prizren. Ku erë, tha non, tha, unë e tha ku pyt babën. Baba tha më ka thonë. Unë e tha, me digji kam qasë ideali, me gjithë dëshirën ta me medalë. Me luftuë. Beamiri u lindë më 23 tetor të vitit 1973. I biri i Rustemit dhe i Femijes. A ishte djali i parë i Rustemit, kështu që ati mbeti përgjegjësia të kujdesej për familjen, pasi baba i tij jetonte në Kurbet. Për të mbi të gjitha ishte familja. Për kushtimi që kishte ndaj familjes, ai shumë shpejt jashton edhe për kushtimin ndaj atdheut. Përkundër kushteve të mira ekonomike dhe faktit që i kishte tre fëmijë të vegjël, ai nuk hezitoi të bashkojë ushtrisë çlirimtare të Kosovës për të sjell lirin në vend. Fillimisht, nisitet e para të UÇK-s në Zhurë janë organizuar s'pari të sigurohet një kanal të kufirit shqiptar, një kanal që do t'jetë më i sigurt për hyrje dhe dalje nga Kosova në Shqipëri. Në Korrik, 98-s, një organizim për disa fshatrave, ndërta edhe i Zhurit, me disa djem më trimat, vendosëm të shkonim në Shqipëri dhe të cilnim armatim për UÇK-n. Dhe atë ditë është sulmu e vrini, hera parë, ka qenë me sa më kujtuat mu 15 apo 16 Korrik. Atëherë kemi vendosë me shkue për armatim në Shqipëri nga kanalet e Bregu Drinit, me kushonit e mi, me Ibrahim Memaj, Blerim Memaj dhe Gani Memaj, ne përmes fshatit Dobrosht. Mund të veshoj një moment, shumë të që une kam në kujtesën time, organizimi apo shkurre në Shqipëri në momentin kur veç në familjen Memaj kanë pas një gazmen. Djemë të familjes se gjërë Memaj donin të gjithë të shkonin për armatim. Me zi kam arrit që disa djemë të i bindë, që një pjesë e djemë të nalen në shtëpi, kurse disa djemë jetoni edhe disa tjerë, edhe pse ishte gazmendi, ata e lan gazmendin dhe marshuan rrugës për në Shqipëri. Atje kemi nejt një natë dhe një ditë, kërë jemi këthy kënina, në ora njëtë natës kemi hasë në prit e forësat paramilitare sërbe. Në këtë teritor këmu të shpillat e tanës, i thënë, në brigjet e pashtrikut. Dhe në ora 15:05 më njësë kemi pas luftimi në distansë shumë të afërt, nga dy pozicionet. Mirë, për fatë mirë, tu nuk është lëndu asnjë pjestar i UÇK-s. Pasi që ky kanal që kalonte në përmjet Drinit nuk ishte i sigurt, dhe se në këtë pjesë geostrategjike ishte pozicionuar elita policore dhe ushtarake sërbe, u vendos që grupi tjetër të shkonte nga malet e pashtrikut dhe të kthehej nga Koretniku. Këti grupi u bashkua edhe Behamiri. I kam ne do shok. Na ka thonin atë përpara me përgatit bukën, se në lipi, na tha mund, më tha ki me botha pasull, tha me mishterët, qikës i tha ki me botha një tortën tre katë, se kam i mles shokët, po këtu të na, 12 shokë janë kanë, unë e ata shokët shti, se para për me artë këtu, djali i një mranda në kurzhin, më tha mund, nusës, majlindës, nanë tha në kofështa në najame, se ju nanë ata e kini marak, tha me pygji, i kuj djallë je. Unë tha kam qef, tha prëmës me dalë. Pas shumë kohë e pritjes, të cilë ne me malë shumë e pritëshme me kushërin të emë, erë dita e nisis për në kofirin shqiptar, me urdhën të komandantët e Rëmzi Ademi, që ne të furnizohemi në munges të armatimit. Nise ishte prej shtëpisë së Bamirit. Aty ku dhe grënëm drek, ishim une Ibrahimi, kujtimi, dëshmori Bamiri. Hangër në buk,
folën keshën ka ora 4 zunë për me dalë. Ma i mëna mi ka dalë Beamiri për qëtu. Edhe ku dulë Beamiri, teri të dera mi gjiti për përgonë. Ku dulë që aty të dera bashkë të kerë, u këthuj edhe njështu për në akqyri. Edhe më tha ti tha nana, tha pa mërzitesh. Unë i tha shjo nana. Nuk mërzitem, tha shvesh në orë zotit ju lanë. Nevoja për të furnizuar ushtrin qlirimtare të Kosovës me armatim ishte urgjente, dhe me njerë pas pak ditësh u vendos që dhe grupi tjetër të nisej. Kështu që rreth 70 të luftetarë të tjerë u nisën për të furnizuar me armë në Shqipëri. Për pos Behamirit, në grup ishin edhe kushtërinjtë të tjerë, si Fatmiri, Ibrahimi dhe Kujtimi. Gjatë tërnatës, grupi hasi në disa pritet e armikut, të cilët e kishin në nënrëthim të hekur të pikën kufitare, gjatë kohës derisa ushtria qlirimtare e Kosovës hynte në territorin e Kosovës, gjithnjë kishte luftime. Luftimet e ashpra dhe mosnjohja mire e terrenit nga të gjithë ushtarët bëri që grupi të ndaj në tri pjesë. Disa nisitë të UÇK-s vazhdojnë deportimin në thellësi të Kosovës, kurse një pjesë e ushtarëve të ushtrisë qlirimtare të Kosovës nga prita parë, për shkak se ka qenë edhe natë, kanë humbur rrugën dhe për fat të keq 4 djemë të zhurit nga një siti bie në të apozien rrëp nga forcat armike. Pas arrestimit ton, ata ra dërguar në Dragash, ku vazhdojnë aty në të koptohet si sërpët atërshëmit. Maltretimit ishin jashtë zakonisht më vao. Grupi në të cilin gjendej Behamiri, pas disa orësh u ndal për të pushuar në një shtëpi afër malit në fshatin Buqe. Në ardhëm shiti që shtu shi për me thash hajnë në mërëna. Ta nuk jemi 2 vetë, pa jemi diku 50 vetë. Ka shbërëm. Kanë hinë mërënda. Disa kanë hinë katë poshtë, disa kanë hinë katë naftë. Bava, bila, delë më në kimë për përri. Delë më në kimë përri. Po së në kanë hongërë. Slalan! Bisa një një kështë kështë kështë, ishin pas pite që ka metë ati, edhe në sartë edhe hongërë bu. Pas i vendosëm rojet për rreth shtëpisë, në mëngjesin e 28 korikët, 98, kështu që u sulmuan befasisht, derisa ishin brenda në shtëpinë e Islam Berishës. Në atë mëngjes, ku ishte zhvillimi i betejës, fillimi i betejës, cili ishte shumë i ashpër, psuam disa lëndime, plagosje me armë zjarri të disa ushtarëve të UÇK-s. Ndërta në fillim të 28 korikut, në fillim të betejës, është plagosur edhe Shasivara Jazaj. Sulmi ishte aq i ashpër që edhe bari që ndodhej në fusha u kosite nga plumbat. Kur mbrim në ndarjen e dytë të rrugës, se cila lidhte Buqën me Breznën, plagoset edhe Albrim Krasniqi, ku e merr plumbin në këmbë. Behamiri ndikoi shumë në moralin e ushtarëve cilë ishim aty, ku në një mënyrë shumë trimnore, burrore, na furnizonte me armatim nga pjesa kryesore e ushtarëve të UÇK-s, që ishte vendosur pjesë në pjesën e sipërme, ishte fare i shpluar ndaj forcave të armikut, ku e bëri 3 herë të njëjtën rrugë, duke sjellur armatime dhe municione në pozicionet ku ishin vendosur ne. U kthye prapë edhe një herë, e eki zinxhirin, e ka i kraurën, e ka i ksahatin, e ka i kunazën, kuletën. Më tha, ma i tha nata qëtu, tha pak, tha që ta kulët, edhe du, tha me t'i dhanë, ty, tha këta. Nanë, tha gjikëtheje, këta tha janë, tha të minjat. Për gjithë zvi, këta tha du me mjarujt të ndrimit. Aty, nën dreshrinë e predhave armike, humbim edhe kontaktin me dëshmorin e kombit i cili futet në krahun e majt në drejtim të Breznes dhe aty humbim gjitha gjurëm. Më pas, kuptojmë se ai kishtë eron për atëvej. Fjallët të alini, tha ti, tha duhet, tha mu kanë, tha shumë me forë, tha se Behamiri, tha këta kemi gjitha të dekët.
këtë shka janë dëshmorët, këtë shka kanë dhënë jetën për liri, ata janë këtë djemët e tonë, këtë djemët e nanave kosovare. Po unë jam me lumë tërë gjë e këmë pas një djallë azga, një djallë të për ushtri, trinitare të Kosovës, për me liru o këtë vend, se mos ishin që u edhe ata trimet, në sot apet kishna met në kam shkavit. Po jam krenar, edhe tash jemi krenar, për shlirimin e Kosovës. Dhe ata që ka karan luft, dhe për ta jemi. Pa mërë për asyrë se ku tek. Dhe. Se kanë nona, kanë baba, kanë vlazen, kanë motra. Shumë jam e lumë, tërë gjimi kalan këta dy djetë, gjimi kalan qikër, pa ma shumë nusën. Me nusën e kam vani, dyti bëm i gjithë. Nusën e kam shumë, shumë krenare. Nusja ma ka i kret, mërzini dhe Amirit. Djemë që ashtu, loke, nan, ka tin, ka dalin. Pasër jetë të lumë të përshërtor. Kemi tre fmi, Fatlindën, Andrinin dhe Eldisanin. Jam krenar për ta që ka dhanë jetën për Kosovë dhe për këtë liri që e gëzojnë fmi tanë. Dhe Amiri o konë fëmija i parë. Ma shumë ti ka pas marak vetëm me punue, me dretue edhe për Kosovën. Pa, jo konë kraj babës vetë. Se dy qerët jo konë në Gjermaninja ata dy djemët. Ky jo konë ideal shumë punëtor. Bamirën e kam njoftur qysh si fëmi. Me të dhe me disa të tjerë këshim fillu të shoqëroshim qysh herat. Pastaj në shkollë shkonim bashk dhe kështu që edhe shoqëria na lidhi edhe më tepër. Ai ka qenë burr me virtytet nalta. Ndoshta nga që i ka ra herët mu burnue, për arsye se prindi ka pas gjithmonë grubet edhe gjithë barën e ka pas ajmi kry. Na jemi shumë kushëri edhe me Amiri ka qenë shumë i veçantë prej gjithë neve. Pa, pasi jemi rritur dhe normal se gjithve na ka preokupu, po ajtë disi ka qenë më ngushti lidhur me çështjen kombëtare. Ajtë gjithmonë mendonte se një ditë do të vi çlirimi i Kosovës dhe një ditë të gjithë do të jemi të lirë, të mund të lëviznim gjithë kah të donim, pa në ndalur fare policia ushtria sërbe. Koha para luftës na pa të bashku edhe ma tepër, gjatë gjithë kohës na kemi nejtë aty, edhe ka qenë liri dashës. Gjithmonë folke për kur do të lirohemi, kur do të lirohemi, do më dhe ne ka prekupu gjithmonë ajo punë. Beamiri ishte njëri nga dëshmorët e parë të brigadës 125 dhe rënje ti u përjetua rënë si nga familja, fshati Zhurë, si dhe nga shtabi i ushtrisë qlirimtare të Kosovës dhe komandanti kësaj brigade, Remzi Ademaj, i cili ngushëllimin e tij për familjen Memaj e shpreh me anë të kësaj letre. Lajmin mbi vrasjen e birit tuaj dhe ushtarit të lirisë, Behamir Memaj na tronditi thellë. Ju humbët birin më të mirë tuajnë, por edhe ne humbëm ushtarin e lirisë. Prindër dhe farefisi i gjërë pranonin ngushëllimet më të sinqerta nga shtabi lokal i ushtrisë qlirimtare të Kosovës për Prizren. Përveç vrasjes së djalit si dëshmor, rënjes së Beamirit, familja Memaj përjetonte edhe brengën tjetër, burgosjen e dy bijve të saj në burgjet sërbe, Fatmirit dhe Kujtimit. Pas arrestimit në Rrobë pi paramilitarëve sërbe dhe ushtrisë sërbe jugoslave, në arrestuar duke në quar në stacionën policorë në Dragosh, ku në kam bajtër të natën në stacionën policorë në Dragosh, duke në tërtëruar shumë njërë që njërzore. Filoj transferimi jonë prej burgë Dragoshit në burgën e Prizrenit. Nuk e merë në moment se sa konvoj ushtarake apo policore, paramilitare ishte aq e madhe, sa që të quajsh një ushtri e tërë, një armatimi tërë i Jugoslavisë, dhe na çuan në burgun e Prizrenit.
Të nesme në kanë prundjat kësaj rrugës në bishpia tonë, në kanë detyru të ngrem tregishtas, në kanë vun titën e automatit pas shpinës edhe në kanë thonë dhe thonë, shikon edhe njerë fshatin për e të funit se nuk e shini ma. Të ndarë në 7 dhoma, fillon pytjet. Ishte një inspektor, nuk e di emnin, e din të ka shqipën shumë mirë, mirë po, dy inspektor ishin të Beogradit. Gjatë që ta kërkonin shumë të shka për ne, se të mos për komandantin Rëmzi Ademi, Gjemqit Krasnicin dhe Bedri Hoxhën. Pasi që më nuk ishin mundësia tjera për të narrar, gjatë që i këtë trupi ishte jonë, zi, vazhdojnë me rrymë. Kuptohet, pa vedije, vishim, ungrishim, beshim, ungrishim. Pa të dëquar, një inspektor që fliste në gjonë sërbe, tha, dërgojnë atje, ku i keni marrë dhe vritëni, se këta nuk po dërgojnë e zë. Pas mbarimit të luftës, ne si bashkëluftëtar dhe bashkëveprimtar, kishim edhe një breng ndaj disa djemve, ushtarve të ushtrisë lirimtare të Kosovës, të cilët i kishim tani në vujtjet në përburgje sërbe. Brenga jonë që ndronte nga të se ato ishin të ekspozuar vazhdimisht torturave edhe gjithnjëa e brenga ka ekzistu që brenda burgut mos për bot në skenar për t'i likviduar ata. Pas burgit Prizrenit e kam transferuar në burgun ushtarak Nish, ku njëjtë edhe atje në kanë torturuar. Jashtë mase, një ditë e qëndrimit të burgut të Beogradit ishte një, si mund të quaj gjenam, apo si mund të kuptoni dhe ju vetë, rahjet masive kanë qenë, rahjet shumë masive, gjithë ka që ka ndodhë në Kosovë, ja u vritë në policë, apo diçka tjetër, që ka ndodhë ke brenda politikës, situatës që ishte në Kosovë, ne nuk dinim se në rahjet ishin aq masive, sa që nuk mund të përshkruat edhe më fjalë. Kër i kom bashkuar grupit, kam qenë 19 vjeqë. Ka qenë një njëftuar, kam ftuar, apo në shku kërë vetë? Kom shku pak në kryen veti, këse kom di vetës që ja kom bashkë të i vendit. Kështu që për fundim 4 vite i kemi mbajtë në burg, 12 vite i mi kam të dënuar. Kështu gjatë të kohës burgit mu më karo me najtë ofër 2 vjetë në vetëmi, kështu torturat kanë vazhdu, teri sa jemi liru. Që të dilim gjallë e besonim vetëm në ndër. Vetëm në ndër. Gjatë që ndodhë dhe ndër o bërë realitet në u liru. Lirimi i djemve nga burgu famkeq sërb u prit me padurim nga të gjithë. Atyre ju organizua një pritje madhështore nga i tërë fshati Zhur, kurse shtëpitë e tyre u vizituan nga qindra e mira qytetarë nga mbar Kosova. Familja Memaj qëndron krenare me birin e saj që u flijua për Kosovë dhe me djemët e saj që luftuan si ushtar të lirisë.